Nisja e punimeve gjatë natës nga firma zbatuese për kompleksin e 4 pallateve 5 katësh në Kodërvil ka alarmuar banorët, të cilët prej ditësh kundërshtojnë ndërtimet në këtë zonë. Banorët tregojnë se mëngjesin e kësaj të premte u përballën me rrugën e dëmtuar nga mjetet e tonazhit të rënd. Sipas tyre, ende panisur ndërtimi pallateve janë shkaktuar dëme të konsiderueshme, që pritet të thellohen me nisjen e punimeve, lejen e së cilës e konsiderojnë abuzive. Ka një rënje të asfaltit të vetë rrugës dhe do thot automatikisht kur nuk arrin do të mbaj një pesh të till, një rrugë e cila ka më pak se 4 vite e rekonstruktuar, imaginoni se çfar do të ndodh me Kodërvilën pas prerjeve që janë bërë të pemve të kurorës së gjelbërt. Neni 48 për zbatimin e kushteve të lejes ndërtimore ndjer të pavlefshme nga mos përputhja kushteve teknike dhe të terrenit këtë leje ndërtimi. Duhet vi moment të themi jo. Ti themi jo lakmis për ndërtuar kudo dhe pa vend. Sigurisht që nuk po cënojmë drejtat pronësore të pronarit tokës, nuk e vim fare asaj pjese. Ama gjykojmë që këto ndërtime nuk mund të bëhen aty, ka rrezik jete. Me frikën për rrëshqitjen e tokës dhe shembjen e banesave, banorët apelojnë strukturat përkatëse të marrin masa për të parandaluar një tragjedi të mundshme. Frika jonë është jashtëzakonisht shumë e madhe dhe kërkojmë dhe bëjmë një thirrje të jashtëzakonshme të gjithë institucioneve dhe instancave, sidomos inspektoriateve përkatëse, që të vinë dhe të marrin masat e nevojshme, sepse shkalla e rrezikshmërisë është vërtet e madhe. Ka rrezik rrëshqitje. Çfarë duhet ndodhe? Duhet ndodhe si rastet e tjera ku shteti reagon mbasi ka ndodhur ngjarje? Apo çfarë presim? Djem njerëz 90, djem pallatin poshtë kisha që të reagojnë institucionet? Ose sot ose kur? Prishja e kurorës së gjelbër në zonën e Kodërvilës në Durrës për ndërtimin e 4 pallateve ka përplasur prej ditësh banorët me specialistët e fushës dhe ata të bashkisë së qytetit. Fillimisht banorët nisën një betejë ligjore dhe gjykata e shkallës së parë dha vendim pezullimin e punimeve për ndërtimin e 4 pallateve, por në gjykatën e apelit ndodhi krejtësisht e kundërta, pasi dha të drejtë firmës ndërtuese duke ju hapur rrugë punimeve për ndërtimin e kompleksit.